Mirë, kthehemi sot dhe flasim pak edhe për pasojat politike që mund ketë në që mund ketë temi veprime të tilla. Meqë sigurisht ndoshta Spaku s'ka për ta pranuar kurrë, ndoshta nuk kanë këtë synim. Po sigurisht që temi Spaku do të ketë ndikimin e tij në këtë vit që është vit elektoral, apo i cili është edhe i çuditshëm nga njëra anë, pasi duket sikur ndeshja ka mbaruar pa filluar. Por nga ana tjetër shikojmë socialistët që janë shumë të tensionuar, pra janë shumë të aktiv në përgatitjet e tyre, dhe po ashtu shikojmë tensione edhe në rradhët e opozitës, të cilët ndoshta janë të friksuar nga përmasat e një rezultati jo pozitiv për ta në zgjedhjet e ardhshme. Dhe duket sikur Spaku këtu është në mes, te dyja palët ndikon, në një mënyrë ose një tjetër. Tek majoranca po ndikon që të futet në zgjedhje me një ekip sa më të pastër, ndërsa tek opozita paradoksalisht po ndikon që forcojnë radhë rreth doktorit, i cili nesër mund të jetë pandehur për korrupsion. Atë që në fillim duhet të theksoj, Spaku nuk është instrument politik për ndryshime politike, nuk është i tillë, është instrument i drejtpërdrejt ligjor në një realitet absolutisht të domosdoshëm për Spakun. Pra Spaku erdhi si domosdoshmëri në këtë Shqipëri, fund e këmbë të korruptuar, dhe për 30 vjet kjo Shqipëri është bërë miq për top. Dhe Spaku erdhi si domosdoshmëri. Natyrisht ka pat një vullnet politik dhe nuk do ta përjashtojmë vullnetin politik për të lejuar faktorin ndërkombëtar që të jetë monitorues dhe njëkohësisht edhe orientues i Spakut. Por duke mos ngritur gjithmonë atë plotën që ne shpesh e përdorim që Spaku është instrument politik, nuk është instrument politik. Por duke qenë që politika është shumë e implikuar me korrupsionin, me dashje pa dashje, veprimet ligjore që bën Spaku fillojnë të prodhojnë atë gjë që ne të gjithë si qytetarë, ç'është politika, ndeshmëria jonë është apo dot. Ndeshmëria jonë është. Dhe në këtë kuadër, ky instrument po prodhon bie në Shqipëri për goditjen e këtyre linjave të korruptuara dhe ne nuk duhet të shohim efektin politik në radhë, por do të shohim. Po goditen realisht ato linja të cilat kanë bërë shesh për shesh dhe në Shqipëri. Po, doktori thotë ndihemi mitin kundër Spakut nesër. Pra, le të themi që në këtë moment atëre ndava pjesën e parë. Ne të gjithë së bashku kur analizojmë gjën, tani vim te doktori. Unë nuk e di deri më sot, nëse nuk dua të ti barazoj gjërat, po gjithsesi filozofia që ndron në njëjtë. A keni parë ndonjë kriminal i cili janë dokumentuar gjithë vrasjet, i cili thotë po janë fajtor? Asnjëri. Jo, po. Dhe të gjithë kanë penalizuar. Duke vazhduar temi similitudën tënde, e cila temi është figurative, pasi doktori është vetëm personi i tij. Tash nuk do t'i barazoj, por filozofia që ndron. Nuk njoh ndonjë kriminal i cili të ketë mbështetjen e ku diun. Po të marrim, po të referohemi zgjedhjeve të vitit të kaluar gati 30% popullsisë. Atëre pra, kupton, këtu bëhet çështja delikate, se nuk i bën thirrje vetëm ku diun 30 deputetëve, po i bën thirrje gati 25-27% popullsisë që i përgjigjet, i është përgjigjur atij ditën e tij më të vështirë. Absolutisht. Të paktën deri dje, se mund ketë ditë më të vështira nesër. I është përgjigjur dhe mos harrojmë që nëse do të vesh në dyert e gjykatës kur bëhet një gjyq, do shohësh që në çdo vendimarrje gjysma besojnë, gjysma nuk besojnë, gjysma kënaqen, gjysma mbeten pa kënaqur. Dhe kjo është filozofia e gjës. Por tash jemi në politikë. Dhe natyrisht në politikë flitet për grupime politike që kanë një histori, po janë individ të cilët kanë dhe lidhje që janë edhe shpeshherë vinë edhe në besymni. Dhe shpeshherë kur unë analizoj Partinë Demokratike, them që kemi të bëjmë një sekt, nuk kemi të bëjmë një grupim politik. Dhe sekti ka lidhje shumë të forta brenda vetes, që janë sa lidhje shpirtërore, pa që edhe lidhje materiale, dhe pastaj janë edhe lidhje interesash, ku është e vështirë që një grupim me interesa absolutisht të përqendruara dhe të lidhura me Sali Berishën ti thuash tani mos dilni kundër tij. Nuk del, pavarësisht bindjes së tij që Sali Berisha po, këto vepra i ka kryer. Por ai jo se nuk i beson, ai nuk do t'i besoj, sepse në gjykimin tim ai është shpresa e tyre e sotme, nesme ose pasnesme, apo dhe shpresa nuk ka limit në kohë. Po, shpresa mund të jetë nesër, mund të jetë pasnesër, po njeriu me shpresa në të rjetën. Shpresa të së fundit, është shpresa. Kështu që në këtë kuadër nuk duhet ta personifikojmë Saliun Berishën në këtë rast, si person që 30% e qytetarëve ose 40% jo, e mbështet për këtë arsye. Por ama, ka një gjë që duhet, a duhet të ndrojmë faktin që prokurorët e Rifrok kanë prej
3-4 vitesh kur kjo gjë ka filluar temi të funksionojë, janë një presion të jashtëzakonshëm. Edhe presion pozitiv, njerëzit që kërkojnë rezultate, kërkojnë drejtësi, kërkojnë hetim të krimit, kërkojnë temi peshqit të mëdhej, dhe nga ana tjetër reagimet e peshqve të mëdhej që nuk janë kot të mëdhej. Kanë një arsye pse janë të mëdhej, sepse ndonjëherë nuk janë dhe peshq, janë peshkaqen, pra janë agresiv, janë kafshojnë, pra lëndojnë. Dhe ajo që i ndruhet mund të ndruhet një pjesë ndoshta si unë e moderuar, është gjithë që kjo drejtësia e ndoshta kur shikoj këtë temi, këtë vrullin që nesër, një nga mundësit që mund t'i përplaset e mure dhe saj, Bevas hezitojt, friksojt, të trembet. Shiko, kjo është një moment shumë, kam përshtypjen se është më i veçantë në historinë e kombit tonë. Kur një, këta të mamë, si që quani, janë peshkaqenë dhe për arsye se kanë notuar në oqeanet e këti populli, kanë notuar si u kanë dashur qefi, kryeministra, president, në pasur gjithë shkandor, dhe kanë konsideruar vetën Zotë. Dhe kanë konsideruar vetën Zotë dhe nuk e kanë ditur në njëherë. Dhe sot e kësaj dite, ata nuk e dinë se duhet t'japin llogari, nuk e kanë menduar në njëherë. Po dhe vetë fakti e rezistencës që bërë Zotë Berisha ndaj masës të parë, sigurisht që ishte të fëtjeshtë dorëzimi i kartës identitet apo pasaportës, e sot e pasaj tek izolimi, tek arrestin burg, pikërisht për arsyen se Zoti Berisha nuk e percepton dhe do se si të bindej prokurorëve dhe gjykatësve. Mendoj jetën e gjallë të Berishës, jeta e gjallë në kuptimin jeta aktive, jeta në politikë, që kurse hyri në punë në Partinë Demokratike, në punë domethënë për të që uzurpoi gjithë Partinë Demokratike, ai nisi reprezaljet. Pastaj kur u bë president, ai nisi përgjakjen. Ai ndërtoi lista të zeza për vrasje ndër të cilat, më fal që them, po, isha dhe unë. Deshe unë kredetit. Isha dhe unë. Të më thanë, ku të gjendeshe në rrugë duhet vritëshe. Pastaj, bëri grushteti. Pastaj, do me thënë, ai e ka kontestuar popullin e vetë. Ajo që thënë ju dhe duhet të themi gjërat si që janë. Ai e ka kontestuar se ka mbrapa njerës të cilët e bruarasin nëse vret njerës, nëse dëmton njerës, nëse ju shkatron jetën njerësve dhe ka shkatrua jetën shumë njerësve. Bën një analizë tjetër. Do me thënë, Berisha doli nga 97-ta, i trembur, i sakatuar, i bërë uj në presidencë, presidenca me zoru pastrua, mbas ti u deshën 3 muaj për ilaqe, për e tjera, sepse kishin fjetur, kishin banuar rojtarët e ti. E tjera s'ka shumë rënsi. Rënsi ka që mbas i doli nga jo friket mërshme, që gati o i bësa një grusht. A i filloj të marrë teren, dhe mori teren dheri në pikën që ju tha edhe ministrave socialistë, kër i propozonte, i thoshte, dëvish pasi u bënë 2005-ën, fitoj zjedit. Mendoj të fitosh zjedit në 2005-ën, basi në 98-ën, ke lënë grushtë në shtetit, ke sulmuar Amerikën, ke vrarë njerës, ke shkatruar institucionet e kryesore, dhe ke lënë vëndin, njerë, unë në bajman në Vlorë, njerës dhe shkonin me tanket vegjës, si quen ato blinda, për të bërë bukën. Dhe në atë gjendje që i vendin, pa i guxoj për sërit marë pushtetin në dorë. Dhe në kohën që mori pushtetin në dorë, a i guxoj për sërit, pse guxoj? Guxoj të bëj aktet të tmershme, më të tmershme se sa kishtë kryer. Në 2008-ën a i bëri Gërdecin, dhe nuk u trem syri. Edhe pse kishtë shkatruar vendin në vitin 97-98. Do me thënë, gjithkohës a i kishte backgroundin, kishte mbrapa në kuriz, kishte një popull që thoshte se mbën pështet. Dhe realisht e mbështetin. Realisht e mbështetin. Vazhdojnë në 2009-ën, u zgjodh për sërin 2009-ën, në shë një turp tjetër për kombin tonë. Ishte vërtet një turp i madhë. Në 2009-ën, pas i vrau, 26, dhe plagosi 300 të tjerë, dhe i dogji në furrat e vdekjes, a i për sëri fitoj zjedit në 2009-ën. Bëri ka traurën më të madhe politike, sociale, shoqërore, shpresën, vrau shpresën e protestës, vrau shpresën e demokracisë, vrau shpresën e çdo njeriu. Për më shumë për vrau 4 vetë. Vrau, do me thënë, duke vrarë 4 vetë, ju tha 4 milion të tjerve, se guxoni. Dhe në mëndë fund hapur fare, deklaroj që unë kam 4 snipers. Një prej tyre rrinë syrin tim gjithkohës për të vrarë kryeministin. Janë akte të rënda që guxojnë njerëz, shiko, shumë njerëz i kanë thënë i shmendur. Nuk është i shmendur ai. Ai është një kriminal në thellësitë e vet, është një kriminal i lindur.
Por ama ka pasur një publik rrotull që ka audiencë. E ka, ka dhe sot e kësaj dite të kesh 20% të njerëzve, s'po them 30, të kesh 20% të njerëzve, të kesh mbrapa. Kjo është turp që do na mbetet neve. Është një turp edhe për kishat dhe për xhamit, më që nuk kanë thënë se çfarë duhet bërë jo më për institucionet kulturore. Ne na ka bjerë kultura. Kultura e vendit ton, gjatë gjithë kërë, edhe pse janë sulmuar disa elemente edhe në pushtetin e ti? Janë sulmuar drejtësia, është sulmuar akademia, është sulmuar inteligenca, është sulmuar media, është sulmuar arti dhe kultura, është sulmuar tradita popullore në kulturë dhe në artë, pse? Sepse janë pjesë shpirtërore, elementet hapur që i kundërvijen vrasësit, i kundërvijen kriminelit, i kundërvijen diktaturës, i kundërvijen dhunës. Dhe ne jemi në këtë gjendje, kjo është çështja kryesore, se që do bëj spaku dhe që do bëj gjykata me këtë, a është vetëm punë e tyre dhe padyshim. Jo, nuk është vetëm punë e tyre, është punë e shoqërisë apo jo? E shoqërisë patjetër, por këtë deja them. Por ama, detyra e shoqërisë është të formoj veten, të thras më një anë veten, jo të thras në protestë, të thras mendjen e vet dhe ti thot, jemi të turpruar megjithëse kemi për krajin e gjithë ala të mëdhenj. Kjo është ideja është në ato mure nesër meçet do të themi rezistenca finale ndaj temi drejtësisë rreth do të jetë konkrete, do të jetë e fortë. Do të jetë e fortë mund dhe parlamentimi amerikan para se ditë u duk sikur ishte për komisionin Xhafaj, ku Berisha tha që ndoshta mund të marrin pjesë. Ato që thuhet që do tentojë të revizionojë apo të rishikojë çfarë është për drejtë tani me reformën drejtësi dhe ndoshta të korrigjojë diçka. Por ajo fjalia që do mbrojmë institucionet që e duan pavarësinë e tyre ishte një mesazh se në fund fare, nëse spaku nuk ngrihet vetë dhe mbron vetën e tij, nuk ka pse pret temi që këtë ta bëj njëra pala apo pala tjetër e politikës. Se paralimi ishte shumë i fortë, dhe u lexua ngushtë mund, nuk u lexua gjë. Ne duhet kuptojmë që spaku përfaqësohet nga njerëz që janë mishë kocka, gjak, të cilët kanë familje dhe përpara grupime kriminale është e vështirë të pretendosh që ata në mënyrë individuale e përballojnë të presionin. Është njerëzore të mos e pranojnë presionin. Dhe mos harrojmë që unë mendoj që kanë përballuar edhe më shumë se të gjithë tjerët. Krimi politik, kraja kanë përballuar. Se krimi politik është serioze, po. Krimi politik është shumë më i fuqishëm se sa krimi ordinar. Dhe krimi politik disponon edhe në këtë moment që flasin instrumenta që e shkrin spakun. Mburoje spaku në këtë moment do të themi përfundimisht, është vullneti politik, të unë insistoj të vullneti politik, se për vullnet politik ti e sigur që nuk ka forcë jashtë që mund të bëjë politik në Shqipëri dhe këtë do të kupë.